Duke e bërë bashkë eksperiencën disa vjeçare të mjekëve turq, Spitali Amerikan në Tiranë ka sjell trajtimet më të fundit të gjitha patologjive të pjesës së trurit dhe shtyllës kurrizore. Kjo ka qenë në fokus të konferencës shkencore të mbajtur këtë të shtunë, duke diskutuar mbi fjalën e fundit të teknologjisë që aplikohet në trajtimet e sëmundjeve të sistemit nervor. Duke u fokusuar te neurokirurgjia, pra kirurgjia e trurit, mund të themi se teknologjia e lartë, aparaturat, mikroskopi që përdoret për këto trajtime, dëmtojnë sa më pak pjesët e indeve për rreth trurit. E njëjta teknologji përdoret edhe në ndërhyrjet kirurgjikale në shtyllën kurrizore. Në këto ndërhyrje ne kryejmë një prerje vetëm 1 cm dhe e bëjmë të mundur kështu trajtimin e sëmundjes. Donjëherë mund t'i kryejmë operacionet edhe pa nevojën e anestezisë. Sipas mjekëve specialistë, sot përdorimi aparaturave të një teknologjie të lartë, si në ndërhyrjet kirurgjikale në tru dhe në shtyllën kurrizore, ka bërë që të garantohet një trajtim më i sigurt tek pacientët. Në popullatën e gjerë, këto njihen si trajtime dhe operacione të vështira, por këtë arsye pacientët janë të friksuar. Duke përdorur si eksperiencën shumë vjeçare dhe teknologjinë e fundit, sigurojmë një trajtim të sigurt të pacientëve duke përdorur metodat minimale invazive. Në lidhje me shtyllën kurrizore, ne i realizojmë të gjitha ndërhyrjet si hernie të pjesës së qafës, mesit, tumoret dhe traumat e shtyllës kurrizore. E gjitha kjo është në funksion të pacientit për një paksim të shfaqjeve të dhëmbjeve veçanërisht pas operacionit dhe për një qëndrim sa më të shkurtër në spital. Trajtimet e fundit që Spitali Amerikan ofron në këtë fushë të mjekësisë sjellin sukses në ndërhyrjet kirurgjikale, duke bërë që pacientët i kthehen sa më shpejt aktivitetit të tyre të përditshëm.